Përshëndetje miq, jam Rustem Gashi, instrumentist i saksofonit në bendin 04 dhe jam në intervistën e Profil tek jeta. Kush ishte personi i parë që ta zbuloi talentin tënd për saksofon? Nuk ka ndonjë person specifik, po kisha dashur me përmend një jonë gjarje, po ajo ka qenë, du më thonë, si pjesë asaj periudhës fëminis, kur me shokin tem fëminis, Jusufin, me ashtim në përshpia tona, atër dëgjyshi muzikë me kaseta, në radio, edhe këndonim bashkë, dhe më thonë, bleshim bashkë edhe këndojshim baraz me kush këndoj kënë radio në barët, atër muzika ndryshme, të zhondreve ndryshme. Si lindi pasioni dhe si e kuptove që dëshiron të bësh saksofonist? Normal, ndikimi i parë atër ka qenë radio, televizioni, por pastaj me mosh, kur e kom njës, dhe më thome, dalë në për evente në Dorsma, ose në për evente live që më ishin koncert, ose në lokale në Prizren. Edhe aty ajo, kër ishisha instrumentistat edhe e në djinja, aty veç janë njësi mu forcu alo ma shumë që më ka bo dhe unë e më registru në shkollë muzikës, mes me pas të me vazhdu me muzikë tjeri tash. A e mba në mend herën e parë kur ke performuar pra një publiku, na përshkruaj ndjenin apo emocionin që e ke përjetuar? Qëto kush kur del para publikut me performu, ditë shka qof poezia, muzika, apo gjithë shka, normal që është ajo emocioni që dridhe trupi. Tash, paracitit e mija normal, fillim kanë qenë në shkollë fillore në për programet të ndryshme, pas taj kur hyna në shkollë muzikës edhe fakultet normal ato, pas taj edhe koncertet të ndryshme, fillimi ka qenë gjdo herë, gjdo kush, sidomos edhe në muzikë, gjdo kush i ka ato emocionet e veta që nuk e dija më imi qutë fështira, po deri sa mësohet me performansë para publikut. Cilat kanë qenë vështërsit më të mëdha që i ke hasur gjatë fillimeve tua? Gjdo kush ma mërë menja kur të njësë një rukëtim, qëfar do profesioni, i ka ato vështirësit e veta. Po, kom pas fatin e mirë, që kom pas përkraje shumë. Da është prej familjes, da është pishë është njësë, edhe kanë përkra shumë, kanë një mu shumë, edhe nuk kom pas në dajnë vështirësi shumë të madhone për rukëtimin të temë si muzikantë. Kë e ke pasur përkrajen më të madhe gjatë këtyre viteve? Përkrajen më të madhe që kom pas prej nanës tem. Ajo është e para që më thanë më ka përkra me hiu në shkollë muzikës, më ka ble instrumentin, më ka përkra derin përfundim studimeve. Edhe po, meritat janë krejtë asajna, po dhe familja gjërë, më thanë agja, gjyshi, këta krejtë, në më thanë kanë qenë pjesë asaj përkraje diri sa e kom përfundu shkollime. Cili është profesioni jëtë i dytë? Tash, profesioni jëmë është muzika, po muzika unë me të që edhe në për dekzime ndryshme, për shumë jëmë edhe më si në dhanë si klarinetit në qendrën, saksofonin, falë, në qendrën Concordia, po ashtu edhe dirigjoj, dhe më thanë, orkestrën në shkollës, që është shumë knaci për mu me punu me ata fëmi edhe me performu në koncerte ndryshme që na u ka mundësu me shku në Gjermanie, në Austrime për performu. Po ashtu dhe jam edhe pjesë orkestrës të Forcës Sigurisë Kosovës, të më dhe në orkestra e FSK-s. Jam edhe aty jam pjesëtar që është shumë krenari për mu që jam pjesë asaj orkestra. Si arrin ti menagjosh të gjitha këtu pun apo detyra? Po se cila e ka orarin e vetë, po ka jerë mundet me tra dhe të njëjtë në ku që dy anë dush me qenë. Po fatë mirësisht e kam mirë kuptimin për tre këto aktivitetet që mirë në une. Edhe po, jam falenderuz në dajtynet që kam mirë kuptim në jerë se cila pjesë mi hep hapsirë që me intervenu ku duhet aty nështë që është ma kryesorë ose ma urgjente. Në cilën prej tyre ndihesh më rahat, apo si dallon njërën punë prej tjetrës? Po, në grupin 04, normal, gjdo ku njësh është një, po këtu shumë kam komoditet matë madhë
për ma i lirë, ndash për me bo humor ose në performansë jë shumë i lirë, me bo, ku përdi, sene ma maqë lira. Në shkollë që në Concordia, aty, do më thonë, duhet vetë punem si më dhanë si to pak ma serios model për fëmit që të ndjekin ty, se në një farë forme, një farë moshe fëmija e ka edhe i dollë mësusin e tjosi. Dush pa tjetër më munu maksimalisht për bukon model sa maj mirë për fëmit. Tek orkestra FSK-s, aty dje dush me qenë ushtarë, dush me qenë total disciplinë, munohemi me bo matë mira. Qëfar të bënd të lumë të në jetë dhe qëfar të iriton mësë shumë të? Të lumë të në jetë, mas parë jo besimin zëtë që më jepë qëtësi. Qëtësia tjetër është familja normal. Tash që më bo bësh diçka dhe shumë fesh ma shumë knatësi e qëtësi. Me miritu, ma mërmen janë gjitha të gjona që se cilin njerin besi që nuk e dënë mashtrime, ka një eshtra, ato matë moja mësë një vrasja, këto pa të drejtë, ato e në ma kulmi. Tila ka qenë periuda më sfiduese në jetë për ty? Më sfiduese, besoj që ndoshta është ajo vdekja baboj tim. Ajo është të më thotë që atër ka qenë normal. E shuj shpirën që janë mërzit që me tu qajte, ajo ka qenë ajo pjesa ma e mërzishme nësë mi me thonë në familje. A mund të ndash me ne ndo një rast interesant apo që sharak që ju ka ndodhur bashk me bendin 04? U koni, është një rast në gjithi edhe i siklet, edhe që sharak, edhe mu ishme dhonë shumë sen aty, ishim tuk e performu në darsëm. Edhe na gjatë performimit, non stop jena lëvizje, non stop të vazhu. Edhe rastësisht saksofoni mbjen prej rypit, që është i kapën ryp, mbjen për tokë. Jo që mbjen mu instrumentit, po. Edhe antarët e bendit, edhe dasmord, si robota kanë metë, në moment si pauzë, me shtypë diga. Aja ka qenë i moment që pasaj të qesh unate humorët të sionalë. A të shionë më shumë të bësh muzikë në Dasma, apo në lokalet të natës në përqytetet të ndryshme? Përbes, që muzikën popullore e duke ka qa, po edhe kjo miksi që ta shë bëjna në përzhëndet ndryshme, është, nuk mi me thonë e re, po të ebë një fakt në cikë ka qatë ma. Përshkruaje vetën tënde me tre fjallë. Nuk e di nështëta për shkrimin normal, dikush tjetër e bënë shumë a mirë, po me nëjë që jam tip që mundona për të mirë në gjitha aspektet tjetës. Të që qatë që ua diqka që i më nga që i ushqime? Ja, vele, se pëzaj në gugë të këta. Këta të gugë të këta, që ka brejnë të gugë të këta. A ka diqka që i e pishman apo që i e penduar në jetë? Jo, nuk isha me specifiku në esen për që jam pishman. Ato që dëshirat që i kam njëta si, mundona maksimalisht me nejtë gati që me mujtë mi arri. Qëfar të reja presim nga ju këto ko? Të rejat nga besoj që si band 04 do të bëjmë projekte të reja, neve që se kena bo një album, ta që nga plan për me bo albumin e dytë, me bo kong të reja, edhe me vazhdu. A me ndonë se vlerësohet sa duhet profesion një të në vendin tonë? Po, muzika sot në tërbotën është duke u digitalizu. Zdo ditë e ma shumë po vjen duke u digitalizu. Po, me ndoj që gjithmonë ka me pas njës që kanë me dasht me dëgju muzikën live me instrumente akustike. Edhe nuk menoj që ka me hu, po tash mendoj që edhe se cili instrumentista, po benda, po këngëtar, është edhe këtë sa ofran punën e ti. Më dhanë aty në prodhimi, performansa e gjitha. A ka ndo një person që të ka dëshpruar në aspektin profesional? Jo.
vetë se më kanë ndihmu. Në këtë rast e kisha përmend profesorin tim Dardan Gjinolli, shumë ka përkra, dhe më thonë, sa i përket profesionit saksofonit, çdo herë kum pas dispozicion kur kum pas nevojë për ndihmë, edhe nuk ka hezitur. Një mesazh për të gjithë të rinjët që kanë talent dhe dëshirojnë të ndjekin rrugën tënde të suksesit. Suksesi nuk vjen më një herë. Besoj që këto përgjithësi e dinë. Po një sen që kisha pas shef me veçu është që duhet me pasuru durimin shumë. Se veç me durim, besoj që ti nuk ndalon prej rrugës tane. Po normal aty hin edhe dëshira se ku po do me shku, ajo e para. Nëse ke vendosë që atë dëshirë, dush me pajis shumë durimin, se të vynë durimin, se çdo herë, ti çdo rrugë që e merë, ki me pas sfida të ndryshme. Po nëse ki durimin, ti e di çakun kë ki me shku edhe, po, arrijet.